Kujdes nga këto shenja të horoskopit, për to dashuria nuk ekziston. Përpara se të krijosh një lidhje, është shumë e rëndësishme që të mësosh se çfarë shenje horoskopi është partneri yt. Dhe kjo pasi ju mund ta njihni paraprakisht në një këndvështrim paksa më të gjerë, por që do t'ju vlej për të kuptuar nëse ja vlen për ta vijuar më tej ose jo marrëdhënien tuaj. Për t'ju ndihmuar sadopak, po ju tregojmë për shenjat e horoskopit që dashurojnë më pak. Dhe ato janë: Virgjëresha. Virgjëreshat janë krenar të pavarur dhe nuk u intereson nëse i do ose jo. Ata nuk besojnë kollaj dhe nuk i hapen askujt, gjë që e bën të vështirë edhe t'u afrohesh. I mbajnë njerëzit të distancuar, jo qëllimisht, por sepse kështu janë ata. Për t'i dashur duhet njëherë t'u tregosh që ja vlen. Akrepi. Akrepat e din fiks çfarë duan nga dashuria. Nuk është një gabim, por është një sfidë që e bën gjuetin shumë eksituese. Kalojnë nga i ngrohti në të ftohtë brenda një momenti dhe të vënë në një pozicion ku duhet të bësh çfarë duan ata. Kjo mund të duket shumë e lodhshme nga këndvështrimi emotiv, por nëse nuk është e vështirë, ja vlen. Dashuria për ta mund të jetë mrekullueshme, por duhet të jesh në nivelin e tyre.